الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Pyetja tjetër është një djalë i ri për të cilët i është bërë obligim martesa, ka të vulla për të shkuar në haqë. A duhet ajtë që së pari të martot, apo të shkoj në haqë? Fadile të shekë, e se... E se il je kul... Huna ke shabë bun, ka dë gjavës dhe sinë në lëbulog, wa fini jeti el nikah, el zawajë. وعنده الإمكانية للزواج ولكن هو كذلك يريد الحج فهل يقدم الزواج على الحج أم الآخر؟ إذا خشي الفتنة إذا كان يخاف على نفسه الفتنة فيقدم الزواج، وإذا كان يعني الله عز وجل رزقه الصبر ولا يخشى الفتنة فله أن يقدم الحج. لا فتنشوف س ka fitne, do më thonë fitne të ndikojnë në dam të ti, atër e para frinë martesën para haqët dhe martohet, dhe martesët për të është obligim, do më zëshëm. Mirë, po në qofë se nuk ndëmtojnë të kaj fitne të sprovat, atër shkon në haqë. Thumma, idha të zëvëgj, Allah Azze wa Jel wa'ada men je të zëvëgj bi as-sa'ah. فالله عز وجل سيوسع عليه إن شاء الله هو وزوجته ويحج هو وياها إن شاء الله. صوت نشوف سمارتوت صوت أثر الله جل شأن دوتيا فذاتي إذا ما بلوك نية نتي ما مير أرشي برتا فصايت بوي هاجن باش مجروع نتي.